Traneri kombëtarët shqiptarë Gjani dhe Bjazi dje bërë një nga zgjedhjet më të vështira në aspektin njerëzor. Katër lojtarë të skuadrës përfaqësuese i dhanë lamtumirën turneut ende pa nisur kompeticion. Ëndra e tyre u ndërpre sepse rregulloria nuk pranon 27 futbollist, por vetëm 23. Milot Rashica, Amir Rahmani, Herolin Çala dhe Berat Gjimshiti u detyruan të shkëputeshin nga ajo fanell që e ndjejnë nën lëkur. Megjithatë, kjo kombëtar është veçuar për lidhjen e madhe që futbollistët kanë me ngjyrat kuqezi. Dhe këtë e treguan edhe katër lojtarët e larguar, ndoshta në momentin më të vështirë të karrierës së tyre deri më tani. Pavarësisht dhimbjes që çdo kush provon në raste të tilla, në fjalët e tyre nuk kishte as pak helm, por vetëm mbështetje pakufishme për kombëtarin. Dhe kjo në vetvete është një tjetër provë karakteri e kaluar nga kuqezimi. Zgjedhja e trenerit. Zgjedhja e trenerit. Normalisht. Zgjedhja e trenerit. Vetëm suksese. Çunave, çaj uroni çunave. Suksese. Si çon ne kemi martu, po tash çështë është jeta. Jeta vazhdon. Okay. Raman, ke një urim për çunat? Uroj shumë fat dhe suksese, inshallah, kthehen sa më mirë. Rashica, Rahmani, Shala e Gjimshiti nuk do të jenë në Francë. Por askush nuk mund t'i privojë meritën që ata kanë në luftimin e kësaj kombëtare. Dhe këtu nuk është fjala vetëm për aspektin sportiv, por edhe atë njerëzor. Në fund të fundit, pavarësisht listës dhe rregullores, ata në një farë mënyre do të luftojnë krah për krah me kuqezinë në duelet europiane.